Avokati i popullit ka deklaruar po bën disa vite në fakt që pensionet janë shumë të ulta dhe nuk arrin në disa raste as minimumin jetik. Pra, minimumi jetik i përcaktuar nga avokati i popullit është 200 euro. Pra, për të mbajtur frymën gjallë, çdo njeri që ka një banesë, kuptohet, pra duhet të ketë minimalisht 200 euro. Por ne sot kemi pensione që janë edhe nën këtë shifër ose nën këtë shumë dhe normalisht, një gjë të paktën që është bërë deri në këtë periudhë edhe nga partitë, le të themi, që janë pushtet ose partitë e mëdha opozitare, është thënë që do kemi një pension minimal 200 euro. Pra, shpresojmë shumë që kjo të realizohet, sepse mund të ndodhi që në 12 maj do thonë po, ne do ta realizojmë, por në fund të mandatit 4 vjeçar. Pra, do prisni dhe ja 4 vite dhe në 2029 do ta merrni 200 euro. Por njëherë për njëherë do vazhdoni me pensionin, le të themi aq sa e keni, $130 apo $150 që le të themi është e turpshme dhe absurd në vitin 2025 të diskutojmë për të tilla shifra. Kur flitet për rritje të pensioneve, mund ta përkufizojmë pra këtu si një rritje reale, po them, apo mund të jetë edhe një mashtrim statistikor ashtu si e quaj? Shiko, sa do të rritet pensioni, në fakt nuk është bërë asgjë tjetër veç se është bërë indeksimi pensionit. Sepse sot një pensionisti mund t'ja bësh pensionin 200 euro ose edhe më shumë, por me 200 euro ai blen më pak ushqime se ç'blinte para 5 viteve apo para 10 viteve, sepse janë rritur çmimet, është rritur çmimi i çdo shërbimi të mundshëm. Por duke filluar dhe nga ushqimet bazë, është rritur çmimi i bukës, i qumshit, i vezës, është rritur le të themi dhe kosto i jetesës. Dhe kjo nuk bën asgjë tjetër veç se le të themi balancon këtë rritje. Pra, në fakt kjo nuk është rritje reale dhe ta mendosh çdo qytetar në Republikën e Shqipërisë nga mosha 0 deri sa në 100 vjeç që mund të jetë le të themi në vendin ton, çdo vit direkt ose indirekt pagon rreth 3200 euro taksa. Pra, sepse pagojmë taksa kur blen bukën, kur blen qumshin, shërbimet e gjitha me radhë. Pra, është le të themi përsëri se thuhet, shiko se pensionistët janë një barë për sistemin le të themi në Shqipëri të pensioneve. Jo, ata i pagojnë taksa, ata pagojnë rreth 3200 euro në vit taksa. Pra, edhe pse janë pensionistë, sepse ata janë konsumatorë dhe çdo konsumator shpenzon dhe çdo shpenzim shkon le të themi në arkën e buxhetit të shtetit. Por ajo që nuk i thuhet është që nuk i kthehet mbrapsht. Pse? Sepse kemi le të themi politika që nuk e kanë fokusin në rritjen dhe mirëqenien e pensionistëve, por le të themi vetëm për të bërë tendera për zyra luksi për zyrtarët që janë në pushtet fatkeqësisht. E qartë, por sa i drejtë është shteti shqiptar pra llogarit remitancat si një zë për mirëqenien e të moshuarve, duke qenë pra se nuk ofrojnë asnjë garanti më tej? Absolutisht, kjo është thjesht një mashtrim që bëhet nga ana e qeverisë për të i thënë pensionistëve, shiko se kaq mundësi kemi, pra dhe mungojnë kontributet e gjitha me radhë. Pra absolutisht, pra mundësia është për rritjen e pensioneve dhe ajo e vetmja mënyrë që i mban sot në këtë vështrimin tim mund duket pak e ashpër, por që i mban gjallë pensionistët janë vetëm remitancat që nisin fëmijët e tyre që janë emigrim. Po mos nisin fëmijët, pensionistët sot le të themi nuk e mbyllin dot fundin e muajit, madje unë shkoj pak më tutje, sepse gjyshrit tan, prindrit tan sot keq apo mire kanë një banesë, kanë një strek mbi kokë, nuk ka rëndësi si e kanë përfituar. Por ne jemi të rinj dhe pas disa vitesh do dalim dhe ne në pension. Shumica e të rinjve në Shqipëri nuk e blen dot një banesë. Imagjino ti je i moshuar me qera, me atë pensionin që do marrësh. Kur dalësh pension ti nuk do paguash dot qeran, do ngelesh në rrugë, do përfundosh në rrugë dhe prandaj duhet të reflektuar sot, sepse vitet ikin. Pra mund të ketë shumë qytetarë që janë në prag të pensionit, mund të dalin për 5 vjet, për 10 vjet dhe nuk e kanë akoma një shtëpi të tyre. Imagjino me 200 euro pension, ti nuk gjen dot në periferinë e periferisë Tiranës me një dhomë ta marrësh me qera. Jo më të marrësh një banesë. Pra, tu nuk e di se si do vej kjo punë nëse nuk do ketë reforma të thella të paktën në sistemin e pensioneve, sepse do jetë katastrofë. Ndërkaq, apo mbulon emigracioni pra një krizë të thellë sociale që shteti nuk ka dashur të zgjidhë, duke pasur parasysh pra se një pensionist mund të blej ushqime, pra flasim për qytetet më të mëdha, pra tjetër gjë është edhe nëse ata kanë punuar pra për një farë kohe në të zezë dhe nuk kanë pasur mundësi të paguajnë ato sigurime vet nga xhepi i tyre. Çfarë ndodh me këto pensionistë?
Shiko, ne kemi raste të tilla plot, por unë ju garantoj dhe në 2025-ën ke shumë të rinj që paguhen në dorë. Pra nuk i paguhen siguracionet e plota, pra tjetër pagë kanë të deklaruar dhe tjetër marrin në dorë. Dhe kjo do ndikoj drejt për drejt në pensionin e tyre, se mund të duket në këtë moment sikur përfitojnë të dyja palët, dhe ai që është në punë dhe ai që i ka marrë në punë, por kur do dalin pension, normalisht do i dalin pensionin shumë i ulët, sepse do kenë gjysmën e kontributeve të paguara. E njëjta gjë ndodh edhe me shumë pensionistë sot, sepse për shumë vite në vendin tonë tregu ka qenë informal, pagat thjesht jepeshin dorë, nuk paguhesh asnjë lloj siguracioni, asnjë lloj detyrimi, dhe për këtë arsye i mungojnë shumë vite kontributet, dhe duke qenë se mungojnë kontributet, normalisht pensioni do dalë jashtëzakonisht shumë i ulët. Por, sido që t'jetë puna, çdo pensionist që mund t'jetë moshën e thyer, minimumi i ka vitet e plota apo jo, duhet minimumi ta ketë pensionin 200 euro, sepse i bie që ai nuk jeton dot. Kurse personat që kanë kontribute më shumë dhe kanë pasur, le të themi, më shumë punë, normalisht duhet marrë një pension më të lartë dhe një pension dinjitoz. Pra, kjo është ka gjë thjesht që duhet bërë. A ka një mekanizëm institucional që monitoron pra sa të ndikuar apo të praktikisur janë të moshuarit nga fëmijët e tyre që janë emigrantë? Këtu te ne për fat mirë dhe për fat keq nuk mungojnë statistikat, sepse këtu ke dhe OIF, OIQ, të cilat janë të shumta, që bëjnë vetëm studime, bëjnë konferenca të shtrenjta në për këto hotelet luksoze të Tiranës, pikërisht për të folur për pensionistët, gjendjen e tyre dhe si ndihmohen apo jo nga fëmijët e tyre, por në fakt realiteti është komplet ndryshe. Pasi pensionistët, shumë prej tyre të cilët nuk kanë fëmijë ose nuk kanë mbështetje, përfundojnë në azilet e Tiranës. Një fakt është që azilet shtetërore janë plot, nuk ka vend. Por fatmirësisht, paktën në Tiranë ka dhe shumë azile private, të cilët i mirëpresin edhe pensionistët, paktën të mos flen rrugëve ose në trotuar. E qartë, si do ta përballojë ndërkaq do të lëvizë sistemi i pensioneve plagjen masive pra të popullsisë në dekadat që do të vinë? Kjo është një sfidë shumë e madhe në fakt, sepse shumë të rinj po largohen, pra mbi 500.000 janë larguar, dhe nëse situata politike vazhdon po e njëjtë, do largohen edhe shumë të tjerë, dhe këto nuk janë gjë tjetër veç se detyrime të munguara tek pjesa e kontributeve që këta duhet paguanin për pensionet. Dhe unë e thash, nëse nuk ndryshohet skema e pensioneve si është sot në vend, pra nëse nuk ka një ndryshim, një mekanizëm, sistemi i pensioneve do të ndryshojë në mënyrë, le të themi, drastike për keq në vendin tonë, sepse nuk do ketë kontribute, sepse sot unë edhe ju që paguajmë, le të themi, ato kontributet në fund të muajit, shkojmë pikërisht për të marrë pensionet të gjyshrit tanë. Pra, po për ne nesër, kur t'jemi pensionist, kush do paguaj? Pra, nëse nuk do ketë fuqi punëtore, sepse ka dhe një gjë tjetër në vendin tonë, se fatkeqësisht është ulur dhe numri i lindjeve, nuk ka më lindje, nuk do ketë më të rinj. Pra, kur do jemi ne në moshë pensioni, forca punëtore në vend do jetë jashtëzakonisht shumë e ulët, që nuk do mundet do të përballojë dot, le të themi, shpenzimet për pensionistët. Pra, dhe normalisht masat duhen marrë sot. Por në vendin tonë merren masat vetëm për 4 vite, sa për të marrë mandatin e radhës, dhe më pas harrohet si çdo gjë tjetër fatkeqësisht në vendin tonë. A do të ketë ndonjëherë në një të ardhme zoti Dulevic një pension minimal pra në vlerën që të garantojë këtu edhe mbijetesën për ndihma të tjera të këtyre pensionistëve? Normalisht duhet të ketë. Pra, normalisht duhet të ketë. Avokati i popullit e ka caktuar minimumin 200 euro, në këndvështrimin tim prapë është pak, sepse me 200 euro sot në Tiranë, le të themi,